Përshëndetje të nderuar televizionistë, si jemi takuar në minutat e ditarit informativ këtu në RTC Gjirokastra kundër të tjera sot do të ndiqni. Ministria e Arsimit Ogerta Manastir-Liu dhe ajo e Turizmit Mirela Kumbaro kanë inspektuar punimet në kantierin e shkollës Avni Rustemi në Tepelen. Kjo shkollë shumë shpejt do të jetë gati me klasa të reja, laborator, bibliotekë, terene sportive dhe palestër. IKMT dhe Policia e Shtetit kanë nisur aksionin kombëtar për lirimin e hapësirave në plazhe. Aksioni që nisi nga Lukova, ku do të shembet çdo objekt pa leje, do të shtrihet në gjithë vijën bregdetare në vend. Kryeinspektori IKMT Ervin Hoxha tha se aksioni në Bregdet synon me pastrimin e të gjitha hapësirave të zaptuara padrejtësisht. Shërbimi social shtetëror në Gjirokastër po identifikon familjet e varfra dhe me probleme të theksuara ekonomike në qarkun e Gjirokastrës me qëllim për fshirjen e tyre jo vetëm në skemat mbështetëse sociale, por dhe në punësimin e tyre. Sipas drejtuesës së shërbimit social Magdalena Margariti, po bashkëpunohet edhe me strukturat e pushtetit vendor dhe zyrat e punës për sigurimin e një vendi pune për këta persona. Një vrasje vogël aksidentale ishte komedia e trupës teatrale Muharrem Qena Mitrovic, që rëmbeu duartrokitjet e publikut Gjirokastrit mbrëmjen e djeshme. Një komedi që në thelb kishte tradhtim bashkëshortore që pa dashje përfundon në vrasje erdhi me regjin e Marigona Bekteshi Ferati dhe që mban autorsinë e francezit Jean-Pierre Martinez. Ju njohim tani më gjerësisht. Ministra e Arsimit Ogerta Manastir-Liu dhe ajo e Turizmit Mirela Kumbaro kanë inspektuar punimet në kantierin e shkollës Avni Rustemi në Tepelen. Kjo shkollë shumë shpejt do të jetë gati me klasa të reja, laborator, bibliotekë, terene sportive dhe palestër. Viti 2024 do të jetë edhe viti i arsimit shqiptar pasi përmes programit të rehabilitimit të shkollave dhe tereneve sportive, Ministria e Arsimit dhe Sporteve së bashku me pushtetin vendor në kuadër të programit të rindërtimit do të përfundojë ndërtimin dhe rehabilitimin e 100 objekteve arsimore në të gjithë vendin. Kështu ka deklaruar nga Tepelena Ministria e Arsimit Ogerta Manastir-Liu ku së bashku me ministren Mirela Kumbaro kanë inspektuar punimet në shkollën Avni Rustemi. Sot jam në Tepelen me gjithë stafin e shkollës Avni Rustemi, një shkollë nëntëvjeçare e cila ka një kapacitet për të arsimuar rreth 250 nxënës çdo vit dhe që do të thotë që kemi nevojë që ta sillnim në kushte shumë të mira bashkohore, qoftë për të siguruar standardet më të mira të infrastrukturës, por gjithashtu edhe për ta pasuruar me laboratorët e shkencave, me Smart Labin. Duam që të çelim dyert e shkollës së rikonstruktuar me vitin e ri shkollor dhe të bëjmë pamundurëm që t'i përgjigjemi komunitetit, t'i përgjigjemi mësuesit, gjithashtu edhe nxënësve. Ne si Ministri i Arsimit vetëm për këtë vit kemi në plan që të përfundojmë rehabilitimin e 30 shkollave në gjithë vendin, ndërkohë që presim që të hapim për ciklin 2-vjeçar 2024-2025 mbi 50 shkolla, të cilat do të rehabilitohen, plus edhe terrene sportive dhe palestra për të kthyer të gjitha shkollat në qytet apo në fshat në një standard bashkohor. Për të ofruar një shërbim sa më të mirë arsimor, për të ofruar ju, mësuesve, kushte sa më të mira pune dhe sigurisht edhe nxënësve mjedise sa më të përshtatshme me të gjitha ato që i duhen një shkolle, duke filluar nga ngrohja, duke vijuar me ambientet që lidhen me laboratorët në shkollë dhe gjithashtu edhe me terrenet sportive, ambientet rekreative dhe për të bërë shkollat tona mjedise dhe qendra komunitare. Jemi në një premtim të mbajtur, se ka qenë kërkesë ka hershme e mësuesve, por dhe e komunitetit që kjo shkollë të rindërtohet. Ishte domosdoshme, siç thot gjithmonë Gerta, fëmijët parët, por ju meritoni më shumë. Ndërkohë kjo shkollë shumë shpejt do të jetë gati me klasa të reja, laborator, bibliotekë, terene sportive dhe palestër. IKMT dhe Policia e Shtetit kanë nisur aksionin kombëtar për lirimin e hapësirave në plazhe. Aksioni që nisi nga Lukova, ku do të shembet çdo objekt pa leje, do të shtrihet në të gjithë vijën bregdetare në vend. Kryeinspektori IKMT Ervin Hoxha tha se aksioni në Bregdet synon me pastrimin e të gjitha hapësirave të zaptuara padrejtësisht. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit dhe Policia e Shtetit kanë konstatuar ndërtime të palishme në një nga plazhet më të bukura në Shqipëri në Lukov. Nga aty ka nisur aksioni kombëtar për lirimin e këtyre plazheve, ndërkohë personat përgjegjës do të procedojnë penalisht dhe gjithë zona do të pastrohet plotësisht nga çdo formë ndërhyrje palishme. Kryeinspektori i IKMT-s Ervin Hoxha, që ndoqi nga afër ndërhyrjen, tha se ky plazh do të kthehet në gjendjen e mëparshme.
ky territor është zaptuar dhe sot nuk ka nevojë fare për të marr masa për këshillime dhe për rekomandime. Ky plazh duhet i kthehet urgjentisht tokës në gjendjen e mëpërparshme. IKMT-ja të vazhdoi në përmbushje të detyrave të saj bashkë me policinë e shtetit aksionin në Bregdet me qëllim pastrimin e menjëhershëm të këtyre plazheve të zaptuara. Inspektoriati i Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit nuk do të bëjë asnjë hap pas, shtoi kreu i saj, deri në kthimin e territorit në origjinë me plazhe territor të pasur dhe të bukur. Në Lukov do të shembet çdo objekt pa leje, më pas aksionit do të shtrihet në gjithë vijën bregdetare në vend. Shërbimi social shtetëror në Gjirokastër po identifikon familjet e varfra dhe me probleme të theksuara ekonomike në qarkun e Gjirokastrës, me qëllim përfshirjen e tyre jo vetëm në skemat mbështetëse sociale, por edhe në punësimin e tyre. Sipas drejtuesës së shërbimit social Magdalena Margariti, po bashkëpunohet edhe me strukturat e pushtetit vendor dhe zyrat e punës për sigurimin e një vendi pune për këta persona. Ulja e numrit të familjeve që trajtojnë nëpërmjet skemës së ndihmës ekonomike si dhe ngritja e shërbimeve të reja sociale për komunitetin në nevojë mbetet një nga sfidat e drejtorisë së shërbimit social në qarkun e Gjirokastrës për vitin 2024. Sipas drejtoreshës Magdalena Margariti, në analizën e bërë për vitin që lan pas, krahasuar me vitin 2022, 108 familje pjesë e kësaj skeme tashmë janë larguar si rezultat i punësimit të familjarëve, por edhe për arsye të tjera. Në fund të vitit, pra 2023, kemi një ulje për 108 familjesh në skemën e ndihmës ekonomike. Kjo ulje ka ardhur gradualisht për arsye të ndryshme. Një pjesë e të cilave janë referuar edhe në punësim, janë 26 persona të cilët janë referuar në punësim gjatë vitit të kaluar. Ky objektiv do të vazhdojë dhe si vjet. Kemi një objektiv për të sistemuar rreth 30 familje ose për t'i larguar nga skema nëpërmjet punësimit. Ndërkohë që ngritja e shërbimeve shoqërore për personat e komuniteteve në nevojë në bashkëpunim kjo edhe me bashkitë për kanse të qarkut të Gjirokastrës, mbeten një tjetër sfidë për drejtorinë rajonale të shërbimit social në Gjirokastër gjatë vitit 2024. Sfidë vazhdon të ngelet ngritja e shërbimeve shoqërore, përmirësimi strukturave të bashkive me kapacitetet e dhura njerëzore dhe ofrimi i shërbimeve në nivel vendor në çdo bashki të qarkut, sugjerojmë që të ngrihen shërbimet e munguara. Në qarkun e Gjirokastrës prej një viti tashmë funksionon edhe kempi biopsikosocial, ku nga kjo drejtori tashmë janë komisionuar rreth 916 persona, ndërkohë që nuk kanë munguar rastet kur personat ka qenë të pamundur për të paraqitur pranë zyrave dhe janë komisionuar pranë banesave të tyre. Një vrasje vogël aksidentale ishte komedia e trupës teatrale Muharrem Qena Mitrovic që rëmbeu duartrokitjet e publikut Gjirokastrit mbrëmjen e djeshme. Një komedi që në thelb kishte tradhtim bashkëshortore që padashje përfundon me vrasje, erdhi me regjinë Maregona Bekteshi Ferati dhe që mban autorsinë e francezit Jean-Pierre Martinez. Trupa e teatrit të Mitrovicës zbreti në qytetin e Gjirokastrës me shfaqjen një vrasje vogël aksidentale e komedianit Jean-Pierre Martinez. Shfaqja është një komedi ku trajtohet tradhtia bashkëshortore në çift, ku mes tyre ka dhe një vrasje të cilët duan ta fshehin. Aktorët Fisnik Ademi dhe Irena Aliu pas shfaqjes thanë se u ndjen mirë që interpretuan para publikut Gjirokastrit, ndërkaq aktorët theksuan se bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Kosovës për shfaqje do të vijojë të jetë primar. Shënatësi është hera parë që interpretoj diçka të tillë në Gjirokastër edhe faleminderit shumë publikut sepse ishte vërtet i ngrohtë, na priti shumë mirë edhe natyrisht u ndjeva shumë mirë sepse besoj që komedia edhe shfaqjet po ashtu edhe Shqipërisë, po ashtu edhe tona duhet t'i shkëmbejmë dhe pse jo që dhe gjitha këto punimet që i kene në teatrat shqiptare ti keni edhe në Kosovë. Publika ka qenë shumë e mirë, ka reaguar shumë mirë, jam shumë e lumtur që kem këtu sonte edhe po shpresoj që do të bëjmë një shkëmbim kështu të shfaqjeve. Teatri i Gjirokastrës me sjell shfaqjen në Kosovë, na me ardh këtu, kështu që është. Ndoshta edhe bashkëpunojmë. Për regjizoren kosovare Maregona Bekteshi është kënaqësi që vendos këtë komedi në Teatrin Zihni Sako, ku së bashku me katër aktorët kryesorë të Teatrit të Mitrovicës kanë punuar shumë për ta vendosur në skenë këtë shfaqje.
Të aktorë të gjithë janë aktorë rezidentë të teatrit Muharrem Qena në Mitrovicë, shtetit të Mitrovicës. Dy femra dhe dy meshkujt luajnë. Jam shumë e fatë që kam këta aktorë për krah vetës në këtë shfaqje. Kemi punuar kogja shumë, kemi punuar me shumë vullnet dhe tani kemi filluar një tur në Shqipëri, ishim mbrëm në teatrin e Vlorës, Petro Marko. Sonte jemi këtu të kjo. Këto bashkëpunime, si pas kryebashkiakut Flamur Golemi dhe drejtorit të teatrit të Mitrovicës, Sabit Sherebeti, do të vijojnë për gjatë gjithë këti viti. Nuk ka largësi që i ndanë shqiptarët. Edhe Mitrovica si skaj më verjor i Kosovës, edhe Gjirokastra si skaj jugor Shqipëris, sot ishim bashkë. Shumë faleminderit për shfaqjen edhe ju presim në shfaqjen e radhës. Për teatrin e Mitrovicës, kjo është hera e dytë që vim si mësafer në teatrin e Gjirokastrës, ka qenë një mikpritje e veçantë për ne. Do të vazhdoj me bashkëpunim edhe në të ardhmen, kështu që vetëm i falenderoj për mikpritjen, për bashkëpunimin i cili do të zgjasë edhe tutje. Shfaqja një vrasje vogël aksidentale e trupës teatrore të Mitrovicës do të vijojë turin e saj në të gjithë Shqipërinë. Zoti dhe njerëzit e deshën dhe ngritën të qenë Melanit në Libohov, aty ku ndërthuret historia shumë shekullore si një mozaik vlerash të besimit. Kjo të qenë nuk ka qenë vetëm një vend i shenjtë për besimtarët bektashinj, por dhe një tyrbe besimi edhe për banorë e vizitor me besime të ndryshme fetare. E ndodhur rreth 17 kilometra në juglindje të Gjirokastrës e shtrirë rrëzmalit të Buretës, zona e Libohovës konsiderohet me të drejtë si një prej më të pasurave në të gjithë Shqipërinë, përsa i përket trashëgimisë historike, kulturore e natyrore. Ndërko prezenca objekteve të ndryshme të kultit në këtë zonë, si kisha, xhamia apo të qetë që datojnë prej shekujsh, flasin më së miri për atë vlerë që ne si kom krenohemi sot, bashkëtesën fetare. Besimtarët e kulteve të ndryshme fetare bashkëtojnë në harmoni me njëri tjetrin, ndërsa objektet shekullore të këtyre kulteve janë dhe monumente të trashëgimisë tonë kulturore. Në Libohov, shumica e besimtarëve janë të tarikatit Bektashi, të krishterë ortodoks dhe një pjesë më e vogël musliman suni. Ndërkohë që historia e teqesë Melanit në Libohov, një monument kulturi kategorisë së parë, natërohet drejt kësaj treve me pasuri të shumta natyrore dhe arkeologjike. Udhëtimi ynë për në Melan fillimisht nis në imagjinatën tonë, para se këtë rrugtim të ndërmarrin fizikisht, pasi njohuritë mbi këtë vend mistik janë pashmangshmërisht lidhura me të. Në fund të ditarit informativ do të ndiqni një material më të zgjeruar mbi vizitën që kemi realizuar në këtë vend të shenjtë. Ndërkohë ndrojmë temën e informacionit ku në ekipin e futbollit të Delvinës në merkaton e janarit janë afruar disa lojtar, kryesisht nga Butrindi dhe Luftëtari, të cilët sipas stafit teknik do të bëjnë dallimin në këtë fazë që ka nisur me një barazim e një humbje. Sfida e radhës për delvinjotët që po stërviten intensivisht për një rezultat pozitiv është në cërik me turbinë ditën e diel. Delvina këtë javë udhëton drejt cërikut në një përballje të vështirë ndaj vendasve të cilët në fushën e tyre luajnë fort dhe nuk lënë të ikin pikët. Freskimi i ekipit me emra të rinj ka dhënë rreze shprese dhe në dy ballafaqimet e para të delvinjotëve, të cilët kanë treguar cilësi në lojën e tyre. Trajneri i ekipit Markelian Alinani ka besim se me blerjet e bëra dhe me merkaton cilësore, kthesa do të nisë në sfidën e radhës për të cilën ka vlerësim maksimal në ekip, staf dhe në pritshmërinë e tifozëve. Për neve çdo ndeshje është finale, pse se pozicioni që ne kemi në rënditje na detyron që në çdo ndeshje që të vemi për të fituar, si jashtë fushë dhe brenda fushë. Siç vazhdoi kampionati, ne kishim një ndeshje të vështirë në qytetin e Korçës me Devollin, atje krijesonim deri në minutën e 87, për fat të keq u barazuam,
po prap një pik për ne është finale. Këtë ndeshje në radhës që kaloi e kishim me një ekip të fortë si luftëtari, kuptohet është ekip që krijeson grupin tonë, ekip shumë i fortë, për fat të keq humbëm, lozëm kundër një ekipi shumë të fortë, dhe nuk është asa bjesë që ditu të umbazësh me një ekip si luftëtari. Po për ndeshjet e tjera të radhës, ne jemi do shkojmë në qytetin e Sërikut për të marrë një rezultat shumë pozitiv. Pse se s'kemi rrugë tjetër, do vemi për të fituar. Ne do bëjmë lojën tonë, pastaj fati do bëj veten e vet. Me afrimet që kemi sjell fazën e ditë, kemi marrë 4 lojtarë në ekipin Butrindit në Saranda. Kemi marrë 2 lojtarë nga luftëtari që na shumë lojtarë shumë të mirë. Përveç se 5 lojtarëve tuaj që nga lejohen ti marrim për të afruar te grupi. Këtë fazë kemi ekip më të mirë, më të kompletuar dhe shumë më të fort nga faza e parë dhe pavarësisht këtyre afrimeve dhe neve jemi të duam që me fjalë presim çdo ndeshje, presim rezultate pozitive. Edhe stafi teknik dhe bashkia e ka vlerësuar e mbështetur në çdo hap ekipin. Përgjegjësi i klubit Edmond Hakarepi thotë se në ekip dhe klub ka besim se këtë fazë do kemi tjetër performancë duke nisur nga ndeshja e radhës me Cerikun. Na pret një ndeshje shumë e vështirë në qytetin e Cerikut me ekipin e Turbinës. Ne po bëjmë përgatitjet e duhura për të dalë me një rezultat sa më pozitiv në kjo ndeshje. Do të jetë njëti formacion apo do të ndryshoj këtë javë? Këtë javë ne kemi punuar me të gjithë ekipin, ne kemi të gjithë kontingentin përveç se një lojtarit që është për shkak kartonash, nuk merë pjesë për të pasi ka plotësuar numrin e 4 të verdhave, por ekipi në përgjithësi është i pregatitur për të shkuar në qytetin e Cërikut me motivim dhe për të marrë një rezultat sa më pozitiv. Ekipi Delvinës këtë fazë ka zhvilluar dy ndeshje duke marrë një barazim në Devoll dhe ka humbur me rezultat të ngushtë me luftëtarin në Gjirokastër 2-1. Aktualisht ndodhet në vendin e 11 me 7 pikë në tabelën e klasifikimit. Këtu kemi përfunduar të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajmë së bashku dhe miru takofshim.